E a memória do professor Dr. Vasco Nacional agradecia por Gabis Altas, também os falhos e campeões universitários, por Gabis Altas, por Bruno e a Medici e sempre. Cada mês, do lado do Rádio, que o Rádio de Rádio, que o Vete, a Zeta de Fota, na Vasco Oiné, vai estar a ver se está a ver a Tanga a virar uma linda Cristina. Paulo, por favor. Organizatori të tri mbarë në Rokat, që të bëjnë për të aktem të përgjët që janë bio në Rokat. Pandem. Mësa për të ndërruar, antar, aktivist, entuziast dhe qytetar, përshëndet. Sot, shëmëm një hap, dërtojmë një ullë dhe kryojmë një linde në raport të njëriut me natyrën. Atë të vizën dhe pikën ku njëriu është dëshmitar i jetës, ambientit që e rëthon, konsumit që imponohet dhe në aspekt në përgjithshëm vetë realitetit që e gjenë dhe kryon për vetën dhe të tjerë. Ne si organizat, po më dojë së pari të kuptojmë lidhen e fenomenëve natyrore me njëriu, shkaqet dhe se si të shfrytëzojmë atë në dobim dhe perspektivë për të ardhmen. Pra, ne mendojmë çdo ditë. Të nderuar, shëndeti është gjëja e parë që na duhet për t'i dhënë të gjitha këto dhe për t'i dëgjuar shumë të tjera. Andaj, nga ana ime uroj që personalisht të kemi e të jemi me shëndet. Kur shikojmë natyrën, ajo nuk flet, por veprimi në ekzistencën e saj, në kujtesën tonë, thot shumë çka. Andaj duhet të jemi të kujdesshëm, sepse ajo ka vetëm dy rrugë. Në qoftë se pushton dhe përshton për nevoja dhe arsyet e njerëzit, është diçka pozitive. Dhe ky duhet të jetë komunikimi më modern që sot ekziston. Dërsa, në qëllë se nuk e kuptojmë, studiojmë, nuk mund të ndikojmë në të. Atëherë, kur ajo të jetë në rrugtimin e saj, pasojat janë jo vetëm individuale, por edhe sociale e dhe ato shtetërore për mes katastrofave të ndryshme. Andaj, një kujdes dhe një uzim nga ana e jonë, si kurse shumë organizata të ndryshme, edhe organizata për mbrojtjen e mendisit Gjepi, bën pjesë në atë divizit, urën apo pikën, ku do të ndihmojmë në mënyrë modeste për të gjithë. Dhe duke bashkëpunuar me të gjithë për qëllimin e përbashkët njerëzor. Është fat në kuptim shumë serioz dhe se si jemi dhënë dhe jemi afruar si ekip, ku secili me vullnetin e tij e ka afruar kohën dhe profesionalizmin në shërbim të organizatës, me të vetëm qëllim, pra që të jetë aktiv dhe kontributi i secilit të ju shërbej edhe gjëratave të ashme. Një mirë tjetër është se jemi aktiv në për shumë ngjarje dhe kampanja të ndryshme, ku do të shpalosen sot nga diskutuesit e tjerë. Ne gjithmonë e kemi përkrahur në mbështetën secilin në të gjitha format. Dhe jo vetëm sa për të thënë, por tek ne kanë vend të gjithë padallim. Çfarë do bije sepse ne gjërat i mosim me ndeshmërinë dhe aktivizimin që është antar i mirë sa që mund të kontriboj për të mirën e përgjithshme. Dhe gjithë fokusi ynë është individi për shoqërinë. Para një viti, një grup entuziastësh për herë të parë u grumbulluan me një ide për të bërë diçka për të ardhmen e kësaj treve. Ata nuk e kishin të qartë se çka konkretisht, por një gjë ishte sigurt se duhet të lëvizni dhe të ndryshonin gjendjen e tanishme që si banor të kësaj treve të japim kontributin tonë në përmirësimin e ambientit i cili është në degradim e sipër. Erdhëm në përfundim se formimi i një organizate jo qeveritare ishte metoda më e mirë, më efikase dhe më e përshtatshme me të cilën ne mund të punojmë të bëjmë ndryshime pozitive dhe të ndikojmë në përmirësimin e gjendjes. Menduam se sfida kryesore ishte gjendja e ekspertëve dhe profesionistëve, por e kishim gabim. Për një kohë shumë të shkurt, njerëz me kualifikime superiore erdhën vullnetar në ndër bashkangjitë në organizatën tonë. Më katër korrekt u regjistruam jo zyrtarisht si organizatë qeveritare në Ministrinë e Administratës Publike dhe zyrtarisht filluam aktivitetet tona si organizatë regjistruare. Edhse aktivitetet i kishin filluar shumë herë. Duke parë se ka një hapësirë veprimi të gjerë dhe komplekse në adresimin dhe identifikimin e problemeve që kanë të bëjnë me ambientin, hapi në gjithë i radhës ishte ndarja në sektore të ndryshme. Sektori i parë i formuar i cili njashtu është një ndër sektorët që ka qenë më aktiv dhe më tani është sektori i bjeshkatarisë dhe alpinizmit. Sektor i cili vazhdimisht në ndihmoi në identifikimin e problemeve pasi alpinistët tanë janë në teren tërë kohën dhe direkt në kontakt me natyrën. Vijuam me një sektor shumë të rëndësishëm, sektorin e ujit, arit dhe tokës, dhe vijuam aktivisht të mirë me të dhënat në teren.
Nevojë tjetër ishte formimi i sektorit për përmirësimin e aftësira publike dhe aktiviteteve të tjera mjedisore me fokus në mjedisin urban. Këtu shumë shpejt dole me projekte dhe propozime serioze dhe profesionale, dhe filluam bashkëpunimi me komunën e Kaçanikut në projekte konkrete që janë zhvillime sipër. Po ashtu, si pjesë e që son janë edhe sektori i edukatës qytetare në mjedisin, ku kemi shumë profesionistët të mi, dhe sektori i ambientalistët të ri, ku mund të aktivizojmë me qindra të ri në çështje orësh. Me aktivitetin tonë, organizatë rajon synon përmirësimin e mjedisit në përmjet projekteve dhe bën pire në sensibilizimin e qytetarëve për rrugën e ambientit. Ne po ashtu, përqendrojemi në përfshirjen e rinis dhe promovojmë barazinë gjinore në këto projektore. Komuna jonë është e pasur me male dhe ura të konsiderueshme, të cilat në të ardhmen do të jenë vitale në ekzistencën e njerëzimit, duke marrë parasysh nxënien globale si fenomen botëror. Vizioni ynë është të kemi një ambient të pastër, atraktiv, të mbrojtur mirë, kurse eksploatimi i resurseve të bëhet në mënyrë të planifikuar, me kontroll të plotë institucional dhe me harmoni me kërkesat e shoqërisë civile dhe qytetarëve të Republikës së Kosovës. Shpresojmë se me bashkëpunimin e të gjithë aktorëve kyç mund të arrijmë deri në këtë pikë. Faleminderit. Akar me të detajisht, nuk e kemi kërëtani në komunës Zëtrion dhe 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 Zëtrion është pa mundur nëse ambientet për kemi mësafetën dhe nuk mos kemi emocionë. Unë në imët të kërëtore të komunës, ju përshëndes, mësafetëve, organizatorve dhe në veçat të mësafetëve nga Shqipëria. Ju, organizatorët dhe potesit e organizatës dhe qeveritare gjithë, ju përzëj për iniciativa që kemi morë dhe gjithashtu për sjelje dhe përkushtimin e kërëtore të komunës dhe në përgjësit të ekzekutivit dhe gjitha aktivitetet të cilat do t'jenë në mbrojtët të mjedisit do t'jenë të mbështetër nga komune Kaçanikut. Ne edhe tash jemi duke bashkëpunuar ngushtë me këtë organizat dhe në shumë raste jemi duke marrë propozimet e tyre dhe duke i futur në plan programin e komunës tonë. Sigurisht që së bashku do t'jemi edhe në mbrojtët e hapsira publike edhe në menaxhimin e veturinëve. Sektore këto të cilat do i përpjekojnë në mbrojtjen e mjedisit. Sot, të jesh në mbrojtjet e mjedisit dhe Kosovës është një temeni patriotizm në veke. Kemi kaluar fazën e luftës ku kemi treguar patriotizm, po sot ne duhet ta mbrojmë Kosovën, duhet ta mbrojmë ambientin tonë. Fatmirësisht që jetojmë në një vend ku i kemi natyrën të cilën e ka dhënë Zoti, ata duhet ta mbrojmë. Duhet ta mbrojmë projekte të cilat edhe ekzekutivi, po edhe sugjerimet e organizatës suaj do t'i ndërmbrojmë dhe t'i mbrojmë. Ju falenderoj dhe ju uroj për iniciativën që keni marrë. Falenderoj edhe njerë në mërtyrën nga Shqipëria dhe ka shmërësim të ftojmë në një fjallë dhe Zëtrion Sadam Guri, ambientalist i njërë nga Shqipëria dhe profesor në Universitetin e Politeknik të Tiranë. Edhe unë do t'esha në emër të grupit nga Shqipëria, njëkohësisht edhe në bashkëpunim me forcat ekologjike të Kosovës, dhe desha të falënderoj dy zotëri e nderuar, të cilët me dashamirësinë e tyre kërkuan që ne të rrisim një shkallë bashkëpunimi midis vetes, por midis njëri tjetrit, por midis gjithë qytetarëve që fatkeqësisht po mund ta kthejmë në fatmirësisht të gjendje që ne jemi në 4-5 shtete, por për të rëguar forcën tonë vitale, jo vetëm në mbrojtje e mjedisit, që është një drejt natyrore, që është një drejt shëndetësore, dhe në gjitha është një drejt njerëzore. Pra, mbrojtja e mjedisit, që dikur ne e bënim, apo të jetës tonë, të fëmijëve, familjeve tonë, dikur ne e bënim nga qizmja që nga shkelte e huaj, sot ne të pa bëjmë atë për t'i shërbyrë vetëvet. Pandaj, do t'i frendrojt gjithë dhe juve, po edhe organizator e kësaj konferencët, seminari, tryezët, të shkutur, po që ka vlerë, qëfa? Vlerën
të një familjarë në një zvetë, të ndimojmë një një tjetë, të tregojmë forcave të Europës apo të mbarë botës që Shqiptarë dinë të organizohen jo vetëm për çështje politike, por me gjitha për çështje që i përkasin detyrimit që ne kemi ndaj familjeve, që kemi ndaj fëmijëve. Medisi është borxhi që ne i kemi fëmijëve ta. Në këtë kuptim, edhe unë po e mbyll, desha thosha që ne kemi shumë mundësi të tregojmë një vet organizim, të tregojmë një forum mbar kombëtar se si të mbrojmë atë që është e ardhmja e atyre fëmijëve sa do që janë paktu, por që janë shumë për jetë nesh. Prandaj, mbrojtja e medisit është një herësh mbrojtje e drejtës njerëzore, mbrojtës e drejtës kombëtar, është etik, është estetik, është marrëdhënie midis njeriut dhe natyrës. Mbrojtja e natyrës, kemi mbrojtur vetë, kemi mbrojtur të artë mental. Ju faleminderit. Faleminderit shumë Daniel. Atëherë siç e tha Aloni, organizata jonë ka disa sektore, kështu që se cili sektor nga CVS do të avem prezentimin e ti. Kisha aftu për prezentimin e planit të brevitarisë të sektorit të mbrojtjes së ujit, ajrit dhe tokës, zotrion Ibush Luxha, i cili është antarit të sektorit. Pronjëm i Bushimësha, jem drejtori drejtorotit në drejtorin e akreditimit edhe jem drejtori shkenca dhe në inxinjerin e mbrojtjes së medisit. Me që mua dhe kolegët e tjerë që jam pjesë e këti sektori në uvesua partimi i strategjisë për mbrojtjen e mjedisit në komunën e Kaçanikut, si bëllim do të kisha falenderuar kolegët e mi të cilët punuan në hartimin e kësaj strategjie, Vardet e Neshëm që është kandidat për doktorat dhe Masterin e Shkencave Zotëri Mergulice. Hartimi i strategjive pas luftës në Republikën e Kosovës mund të themi se është bo një detyre përditshme dhe për dikend mund jetë e mërzitshme, po në kuptimin që Kaçanik është vendindja jonë, neve menduam që është obligim ynë që të bëjmë një strategji edhe për komunën tonë për mbrojtjen e mjedisit. Si gjitha strategji, edhe në këtë strategji, kem hyrje, kem qëllimin e përgjithshëm strategjis, kem sfidat kryesore mjedisore, ballafaqimin me këto sfida, prioritetet mjedisore të komunës Kaçanikut, pastaj do të flasim për sektorin e ajrit, ujit dhe tokës apo dhëjot. Normalisht, si gjitha strategji, në hyrjen e vetë ka atë bazamentin e hyrjes se çfarë strategjia, me çfarë do të merret strategjia, cilë janë qëllimi strategjisë. Në fillim, edhe unë do të përgëzoj themelimin e organizatës mjedisore në komunën e Kaçanikut Gjepi, e cila ishte ideatore e krijimit kësaj strategjie. Kjo puna tjetër pasaj vonë nga kolegët pavarësisht prej fushës së poshtë. Domethënë, objektiv i kësaj strategjie ka qenë krijimi ose hartimi i masave mbrojtëse, identifikimi i vështërsive të ndryshme të cilat karakterizojnë mjedisin komunën e Kaçanikut. Do më thonë, në rrethona të reja të krijuar, me themelimin e kësaj organizate për mbrojtjen e mjedisit, synohet të formësohet një koncept i ri dhe me bazë të mirë fillë mbi mbrojtjen e mjedisit dhe përmirësimin afatgjatë të mjedisit në komunën tonë. Në kodë të kësaj strategjie dhe të aktiviteteve të shumë të lidhur me problemet mjedisore, rëndësi të veçantë të kenë përvojat dhe praktikat e mira
të vendet në tranzicion, pro të vendeve që janë prapërsisht si kur një. Ashtë shtu për të ordër keq që ne si vende në tranzicion, më thonë në zgjedhjet, në gjitha komunat tona e kemë gojën plët zhvillim, ndërso edhe pse viti 2016 edhe sëndë kësaj vite, ujrat e zeza dhe ujrat shtëpioke pa dalim të gjitha hudhen në përlumej të papërpunuara, të patrajtuara. Sfidat kryesore. Cilat janë sfidat kryesore njëdisore në komunën e Kaçanikut? Pro, përmjësimi i cilësisë njerëzve, përdorimi racional dhe i qëndrueshëm i resurseve mjedisore, menjanimi ose zvoglimi i veprimeve të dëmshme për mjedisin, duke orientuar veprimtaritë ekonomike që kanë ndikim sa më të vogël në mjedis. Respektimi dhe harmonimi dhe harmonizimi i punësor me standardet, normalisht në bazë ligjit mbrojtjes mjedisit. Një shembull shumë i vogël, në bazë ligjit mbrojtjes mjedisit dënohet me 100 euro gjumë çdo zjarrvënie. Është karakteristike se mendet ose në komunën tonë kudo dhe kurdo që sillesh mund të hasësh në zjarrvënie, në tym, e tjera e tjera. No, ligji thot decidirisht çdo zjarrvënie dënimi 100 euro. Implementimi i ligjit mbrojtjes mjedisit ju vetëm të lejë, po dhe në shtetet që i kemë rrëth nesh, ashtë shumë i vogël. Konsiderohet se implementimi ligjit mbrojtjes mjedisit nuk është më i madh se 10%. Slajd tjetër, apo ka probleme? Mirë, vazhdojmë. Tash, ballafaqimi me këto sfida, në perspektiva afatgjata, me këtë strategji, kemë menduar që të ndihmojmë dhe të ndikojmë në ulljet e nivellit të ndotjes, alternativa për mbrojtjen e biodiversitetit, si dhe ruajtja e ekuilibrit natyror në komunën e Kaçanikut. Preventivat për shfrytëzimin e kontrollueshëm me kritere të resurseve natyrore në komunën e Kaçanikut. Në perspektiva afat shkurta të mbrojtjes së mjedisit në komunën tonë, kemi menduar që të morim masat të menjëhershme mbi zbatimin e aktiviteteve që parashohin mosha e strategjie. Mosat integruese të mbrojtjes së mjedisit në gjithë sektor që veprojnë mjedis, kërka përshinë si që ta më parë urinarin të ufën a falajur. Mbi qyrin ose monitorimin e lejeve për shfrytëzimin e resurseve natyrore pa përgjimin mjedisor. Projektet në cilat i nështron procedurës së vlerësimit të ndikimit në mjedis në përpëllshmëri me ligjin me mbrojtjen e mjedisit. Vlerat e mbrojtura të natyrës të përdorën në atë mënyrë që sa më pak të dëmtohet ambienti mjedisor. Prioritetet mjedisore të komunës e Kaçanikut. Në bosë të strategjie kemë para po që prioritet kryesor, duhet jetë krijimi dhe funksionimi i rrjetit të monitorimit në mbrojtjen e mjedisit. Menaxhimi sa më efikas dhe me përgjegjësi i zyrës monitoruese. Mbledhja e informantave mbi përqindjen e qasjes së popullsisë në ujrat cilat përpunohen kimikisht dhe të tjera. Përdorimi dhe mbështetja e materialeve e programeve të riciklimit, kemë mund disa ideje dhe për këto, mirë po deri në tani nuk kemi ndërmjë zbatim të ndërmjë programi riciklus për jashtë disa fabrikat voglat plastikës të cilat bojnë riciklimin e saj.
përdorimi dhe shfrytëzimi racional i resurseve natyrore tokë, ujë, minerale, pyje dhe kujdes i shtuar në përdorimin e tyre. Përgrohje e programeve dhe orientimi drejt i resurseve të përditshme, rritja e sipërfaqeve gjendruese dhe mbrojtja e zonave trashëguese natyrore dhe atyre me vlera të veçanta natyrore. Përkrohja e programeve afatgjata, edukativo-arsimore dhe fushatave të ndërgjegjësimit, si dhe përkrohja e projekteve shkencore të fokusuara në mjedis. Bashkëpunimi me përkrohjen e programeve zhvillimore e koncepteve të sjelljes së teknologjive të postra mjedisore në komunën e Kaçanikut. Pra, përkrohja e programeve dhe aplikimi mbi efikasitetin energjetik në gjithë industritë aktuale dhe sektor tjerë të shfrytëzimit të energjisë. Tash do dalim te sektori ojë. Pra, si që përmendëm në fillim, ne do të përkujtisim në fillim kryesisht në sektorin e ojë, ujë dhe dhejë. Kur të flasim për sektorin e ojë, duke ju falenderuar mos funksionimit të industrisë, e cila ishte shumë aktive, ma përpara, komunën e Kaçanikut nuk keni shumë probleme në kuptimin e ndotjes së ojit. Sa i përket analizave që janë bërë në punime të ndryshme, sa i përket ndotjes së ojit në rrjetin e ngushtë komunës së Kaçanikut, nuk keni të ikalim të ndotjes me grimca të ndryshme të cilat e bëjnë ndotjen e ojit në komunën e Kaçanikut. Kjo nuk do të thotë se ne nuk do të punojmë në kuptimin e shfrytëzimit lëndëve të para të cilat do të emetonin sa më pak dioksid sulfuri. Kjo në kupton shfrytëzimin ose zvoglimin e shfrytëzimit të lëndëve fosile të cilat lirojnë sasi të mollë të dioksidit të sulfurit. Shkoj. Në strategji, këtu është pak e shkurtu materiali, janë të përshkruara i gjithë legislacionin mbrojtjes mjedisit, cilat parashojnë me përpikmëri se i cilin parametër sa është i lejuar, dhe pastaj, për mes udhëzimeve administrative, janë të përshkruara çdo parametër sa është i lejuar. Ne nuk kemi paraqitur këtu, sepse ato i kemi në disponim, në webhaqen e Ministrisë mbrojtjes mjedisit, dhe planifikimit hapsinor, dhe kur do që ofë mund t'i morin dhe t'i shfrytëzojnë. Shkojmë. Sektori ujrave. Pe sektori ujrave, sa i përket strategjisë, mendoj se kemi punë për të bërë. Ndotja e ujrave të lumenjëve, që është lumin e rodimës si majmoni, që për në blirët ka lumenjët e veqen, edhe lumi i lepensit, janë ashtë të ndotur, so që në momentet caktuar, parametrat caktuar, të i kalojnë dheri 20 herë parametrat cilët lejohen në ujrat lumenjëve. Prapë, duke ju falenderuar mës funksionimit të fabrikës së gëqjerës dhe funksionimit me ditë shumë shkurta vjetore të fabrikës së silkaporit, ndotja e lumit të lepensit të jemi ka shpëtuar, ndërsa sa i përket ndotjes me ujra të zeza, duke fillu prej urës e banorines, e deri të komuna e ri e honit të elezit, parametrat të cilat gjindet në ujrat e ujit të lumit lepens, të gjithë të i kaloj vlerat e lejuara si pas ligjit mbrojtjes mjedisit. Shkoj? Tashë, cilat janë metodat, këto faktikisht janë parafome dhe janë teori, mirë po të flasim pak edhe për në rëdimën. Jo, në ndotje në rëdimës nuk është kontribut vetëm i komunës Kaçanikut, është kontribut shumë i malë i komunës së Ferizaj, e cila pa dalim gjitha ujrat e zeza i herë në lumën e në rëdimës pa trajtim, në mund të pa trajtuara. Lumi i nërodimës ka parametër që kalon 20 herë
vlerat e lejuara sipas ligjit mbrojtjes mjedisit. Kështu që Komuna e Kaçanikut dhe Komuna e Fajzojt duhet bashkëpunojnë në kuptimin e trajtimit të ujrave të zeza dhe ata sa më shpejt që është e mundur. Edhe dheju i analizuar ofër lumit e nërodimës është e dytën. Ndërsa, lumin e nërodimës janë disa punime që janë për lumin e nërodimës, gjatë verës nuk është gjatë tjetër, vetë se kanal i ujrave të zeza. Sa i përket sektorit të tokës, edhe ky është një sektor shumë i rëndësishëm, në bazë të analizave veritanishme cilat janë bërë sa i përket rrejt të tokës, vetëm në afërsi të ozinave, apo vetëm brenda ozinave, në si përfaqe diku 20-30 cm, vlerësohet se ka ndikim të industris e cila ka funksionuar më përpara, ndërsa në thellësi të mëdha dhe në diametër më shumë se 1 km të fabrikës së silikatorit, të fabrikës së prodhimit të greqerës dhe të tjera, shifet efekti, ndërsa jashtë atij diametri nuk shifet se ka efekt. Mirëpo, duke e ditur ndotjen asmolle të lumenjve kryesore në komunën e Kaçanikut, atëherë, normalisht për mes rritjeve, për mes përdorimet të ujet të këre lumende, ne me siguri që do të ndosim edhe resurse tjera. Andaj, problematika e trajtimit të ujet, ose ujrave të zeza, është e padiskutueshme. Vazhdojmë. Monitorimi. Në gjithë Republikën e Kosovës, normalisht që bëhet monitorimi i ujrave, i dhejut edhe i ojrit. Ka stacione monitoruse, mirë po jo në të gjitha vendet ku do duhet të ishin. Qëllimi i kësaj strategjie është që stacione monitoruse të ketë edhe në komunën tonë, në të gjitha vendet ku mendohet se do të ketë ndotje edhe aty ku mendohet se është burimi ndotjes. Pra, për mes saj strategjie, do të mundohemi që të përcaktojmë vendet ku do të vendosen pikat monitoruse dhe ko pas kohë do të bëhet monitorimi, do të ipen vlerat e caktuara dhe normalisht do të mirat masat për eliminimin e këtyre ndotjeve. Si strategji që ka qenë e tëra, mirë po me konsultime me kolegë, e thamë dhe do të thojnë që strategjia nuk do të jetë asgjë, do të jetë një dokument, një letër, nëse së bashku me komunën, me ata që i prinë komunës Kaçanikut, ata që i prinë komunës Ferizaj, nuk planifikohet implementimi faktikisht i gjitha këtyre që thonë. Normalisht që për implementimin e kësaj që do ta në vitin mbjetër, diku mbrana strategjisë është e propozuar që të formohet një dikaster për mbrojtjen e mjedisit komunën e Kaçanikut. Normalisht që kjo për këtë në vitin mbjetër, mjetër, sene, gjama tjera, mirë po, për implementimin e strategjisë gjithsesi që do të në vitin mbjetër. A do të shpaguhen gjithsesi, e thanë edhe kolegë, edhe më përpora që natyra mjedisin është vetë shëndeti. Natyra jemi ne, ne jemi natyra. Faleminderit. Gjithë së bashkë kemi punuar në
realizim e planit një sektore si dhe këtë prezentim. Po kallë më herët prej tjerë dhe që Komune Kaçanikut dhe regionin përgjësi, po flasën për Kosovë një vëndore, ka trashëguar natyrë shumë bukur. Janë dy masive të valore të Sharrit të Karadagut, cilat e karakterizohet këtë pjesën e vërtetë e Kosovës i vëndore, dhe lumenit ka rrëra ujore të mjaftueshme, po dominojnë në lumenit dhe pensin e nërëzimit. Këtë janë disa nga, dhe më tonë natyrë është shumë e mjaftueshme që në ka falë Zotin, po kemi shumë të meta që kanë qëkuar faktore njeri për tja rrëjë për ato. Këto potencialit nuk shërgjohet ka dhe heq, të kondërtën, janë degradim të varë të mëshumë, pyet që dikur ka qenit dhe ka qenit trenuar, tash të ka dhe ka dhe se existojnë pavar janë për era tërsisht. Hapsira putiki gjithashtu edhe në zonat urbane, po edhe në zonat rurale, existoj, po se që është në përshon, trashmice e qotra, kanë hapsira qenjës, po nuk janë pare të reguara. Ndotja e luminive vi u përmendat në rëdhije nga shumë burime, nga edhe pak në bëbër në rëdhije dhe rëdhije dhe rëdhije dhe rëdhije. Brenda kontekstit tonë të veprimit, u pa që duhet nërmarë në shka, që shetë duhet dhe duhet organizuar, dhe ne, pas shumë diskutimesh, në grupin të zvrastësht, e formuan organizatë përbërëtin në disit gjetin, dhe më dhe i kryin krejt të gjitha veprimit formale, dhe më dhe në artimi statutit, të zhjede kërësis, formimin sektorve, ne jemi sektori i kryin në rrasë sektori për mishin të atyre publike dhe aktivitetet të janë të njësore. Kush veprimi sektorit tonë, është në përgjithsi në kuadrë të zhvillimit midisor dhe zhvillimit qëndrushëm të regionit, dhe më dhe më kur flasëm për regionit Latvijarë për Komune Kaçanikut, kërën të rizit Ferizajt fokusin veprimtarës sonë përfshin pikëse pare në qëndë fazat planifikimit, menagjimit, hapsinor dhe urban të integruar për gjithë pare në interesit dhe gjithë përfshet gjithashtu që nga nimeni strategik dhe rrëtja e sektorak. Përfshin hapsirat të bikët e pejsajin, të përfshin të kratë të varezat, lëbis shmërin që së bashku me hapsirat publike ose me organizimin urban ose që është shkëndë, përtarit dhe biodiversitetin, trashtimin natyrore kulturore, menaxhimin deponinave, mbrojtjen e mjedisit nga kurthyesit, për ndryshim nga prezentimin më pashëm, këtu ne dhe më tani vëdhëm teks më shumë të nga dëntimi bio dhe pejsaj, dhe energjinë e për të rëshme. Gjithashtu është me nëndësi dhe më tani dhe vlerësimi rrezikut dhe menaxhimit fatkeqësive që kanë ndikim mjedis, nga të ratë përshimes që ka qenë një më herë ka qenë shumë i rrezikuar, rrëshitit dhe leo që në gati non-stopit rrezikuar, e rrëzion dhe tjetër. Për legislacionin e fushës, dhe më tonë, naturisht, me nësijen të ligjit për nërëtje me vitin natyres, po apë këmë fra shari që është e prej të gjithë këtë pjesën një vilendore të Kosovës, ligjit për pyret, për jurat të Kosovës, nuk i kemi harua dhe ligjit që në fazën e planifikimin, e kemi planifikimin hapsenor, vlerësimit për që këtë njësorë dhe vlerësimit e ndikimit mjedis, i pari që bëhet për planë të qëtëritit për projektit të aktuara, dhe gjithashtu edhe ligjet tjera për mbeturina, për leqerisin dhe falet të shëndekci publike, ligjin dhe timin, dhe regulorët për mjedis që vive dhe falet, se cila komu ka regulorët të tyre për mjedisit. Gjendje e këtu se mjedisore brenda kush veprimit të sektorit tërë, duke filluar që nga arkimi fjone që vendemore në rrasën e Kaçanikut, në paremi është dhe një kompanije për të artuar që në parem nuk ka është asë gjithë keqe, po procesi ka shkuar jo si duhet, sepse rëgonit të mënëve gati nuk ishin përfshirë e farë, që që kompanija e bërje vetë planin dhe propozoi vetë që në përgjësi që ka të eshte dhe në gjithë procesi u karakterizua minë e përfshirë shumë për të padet interesit, posa që është komunitetë gjithetarë dhe shëshirë e përfshirë. Edhe plan i regullës urban që është plan ma detaj, vetëm për zonën urbane, pati një proces diçka më të mirë, po në fund produktin nuk ishte si duhet dhe gjërat në teren nuk shkuan si pas planin. Këtu kemi rastin më eklatant, kur të është një kulturore në në qenë, që dhe të që një rrët, i është bërë një degradim i vlerës nga një objekt këtu, që në kohë për ndërtu ka qenë totalisht në kundërshtim me planin, se planin këtu është që ndërtimi do tjetë për plus 2,
kurse ky është do të thotë është ngjitur xhamis 500 vjeçare. E njëta ndodhë me hapsirat publike, projekët zakonisht këtu, në kashan e po, në disa komuna ka po mirë, përshemë në sumë relacionet të jetë, po në komuna si në Ferizaj, është një e të rastë që në kashan e projekët, identifikohen në varsisht prej interesat në dushme nuk e vijun, po në përgjësi kemi orë dherë të situata kur hapsirat publike, parqet, koridor të gjeta, sheshet, shpet dhe domenive, ekzistojnë janë, edhe në përshatra ka, po nuk janë tremulluar ka. Në qytet ka filluar tremullohet, po kualitet e rregullimit tyre ka pasur shumë ngjecje. Janë krijuar disa ishu i gjetur, që në zhvillimit tani bashkëore në Evropë e Maqedonisë nuk korespondojnë fare. Duhet të ndohet të një infrastrukturë e gjelbër, që këtu asë nuk është përpunuar në razonë, gjithashtu edhe mobiliteti, po sa që është mobiliteti jo motorik, është totalisht i paregulluar. Kemi qenë në qytetit që është e përjashtuar plotësisht nga devizet në qytetarëve, dhe zhvillimi është orientuar diku tjetër, aje është një stihike dhe është fare të planifikuar. Një ndohet edhe me Shatra, që e më rrafë të pshatit Dubravi ka që njëmë, ka që e më rrafë shatit, pa ishme të duhet për parking, për asë tjetër, qytetarët nuk dinë asë se ka të etin, ka të shkollë në shkollë, për të që tjetër. Trashëgimia natyrore, për në mëherët, dhe më tonë, është totalisht gafi, është në degradim e sigur, është degraduar shumë, edhe mëherët edhe nuk është ndarë në farë. Kurse, trashëgimia kulturore është pak më mirë, ka që njëtë dhe kote punit komuna, ka ndërmohet, më të në aktivitetit, është renovu gjamija kote fundit, është renovu kalaj e qytetit, janë renovu disa objekte të mërbejë, dhe që anëta që janë të identifikuar nga Ministria e Kulturës. Në betrinja gjithashtu janë total, gati të pamenagjuar, dhe më tonë, kompanija regionale, që ka qëri ku bëmë pjesë në BME 27% të aksioneve, e më bënë mbledhën e betrinja, por vetëm ata që paguajnë. Kur ka shumë që nuk paguajnë, i shumë, ka shumë pika hotspot dhe rësë betërinë, dhe me i gati janë të ndodhë të betërinë. Gjithashtu dhe kërthyës, shkartën shumë dhe me e përmendë me edhe posa qërësht, përveç të degradinë për edhisit dhe pejsaje, shkartën edhe probleme tjera, të rëshitë të bjellë dhe tjera, që kemi shumë probleme në posa qërësht në rrugën edhe ferit e kontekjetit. Sa për energjinë e përtesme, realisht në këtë pjesën e Kosovës i Ujëndore nuk ka, nuk kemi informacion që i këtë. Qëllimet e orientatësor, përmes strategjisë, përmes e sektorit të nëshërë, të informojnë, sensibilizojnë dhe të rezvendirë që në karëve, qeverisë lokale, në potkjarën e të nërkaqanimut, po regionin, media dhe gjitha këtë aktarët tjetë mundëshëm, për mbrojnën e dhe zhvillimin medisit dhe trashëgjimit nacionore, si element me rëndësi për zhvillimin që nëshëm komunitet të regionin. Gjithashtu të ndjerim në dana, faktet, analizojmë, hartojmë të realizojmë projekte, hartojmë raporte, rekomandime për projekte për mëndendit dhe shkërtën medisor, dhe të mbështes teknikisht me informacionit për qeverin nga kare dhe regionit tjera, për shumë kompanit dhe gjenë në kryesia si betërinë në tjera. Objektivat, objektivi kryesor, është ju kryesor po i parë, që është për njerë është hakimi për të propozime për përmjësim medisor brenda për shveprimit organizatës, dhe aplikimit e financurës të ndryshme dhe realizimin me forësat tonë. Tjetër që gjithashtu është realizitme është në bështetja teknike profesionale dhe organizative e qeverisë lokale për hakimin e atyre planës që ta mërë, planëve zhvendimore, nivelli strategjinë dhe planëve sektorale, se dhe menagjimin urban dhe rurale, që është shumë e rëndësishme. Bështetja gjithashtu, tjetër objektiv është bështetja teknike profesionale dhe organizative qeverisë lokale në menagjimin e projekte kapitale, po flasim në brenda gjitha fazat, që nga identifikimi, dizajnimi dhe implementimi të tyre. Natyrisht, duke u bazuar në projektet kapitale që janë brenda fushë dhe përndarisë. Aktivitet, objektiv tjetër është aktivitetet që përshim rrëtën, promovimin, zhvillimin e fyrë dhe biodiversitetit, të rëgjimit naturore dhe kulturore, monitorim i vazhdushit i marrës e lejes,
performancat dhe sensibilitetin opinioni në rast nevojnë rast në përtyjse, është shumë monitorimi i punës tyre, është shumë problematikë dhe ne, shpesh që në ka parë probleme në regjimin të rëndë. Edhe kompanija regjionale në Mjetëria gjithashtu nuk performon mirë, ne mendojmë që duhet ta ndërshtesin edhe komunët që nga nivelli i planifikimit sektoral këtë vitim, dhe realitimin të tamë. Si dhe gjestim të rëzikot potencial, informimit dhe sensibilizim opinioni, si dhe në bështetje gjatë faktikësime të rëmën në gjithës. Si me ndëmë tjarën objektivat, është përmes ndjes të dhe publikimit të informacionit, të ratë menajimit të dhe zhvillimit urbanës, zhvillimit rurale dhe urbanës, identifikimit të atyra potencialet dhe ato egzistuse publike, ne edhim që ka shumë hapsirë të kësën të reguar parë kushe, ata mund ne si organizatë të dojmë, identifikimin e pika rëndzesa të degradimin të pyrë, që nën stop të vazhdojnë të degradohen, deponit ilegale në vektorina, monitorimi projekt në kërëshme shkërëmore, tjerë. Ne nën stop do komunikojnë me publikun përmes raportet periodike së popu që është mëjore, raportet veçanta, përraset veçanta, letra informuse, prezentime publike, konferenca, si kjo që kemi sot në qëka dhe tjerë. Si dhe është e ta nërme implementimit të projekter drejt për drejta, të dhe organizimi e aktivitete për pas të mënë për të vizisë, gjithë që dhe të ndodhë dhe të një. Kjo është një rast kur ne kemi taku me rëmonë komunat të Kaçaniku dhe në parim kemi arritë marveshe që ne të ambështesim me ide dhe mënyrë organizimi se si të realizion të projekter të investimit kapital për krimin aqë republike. Kjo është një nga ide të nëse organizat që ja kemi dërzu komunës. Një pjesë e tyre është marë parësysh, një pjesë e tyre me ndonë që nuk është marë, jemi në fazë të negociantat ose fazë të diskutimi që ne dhe shërshia, pjesë e tjetër shërshinë civile, komunitetit këmjerën në parësysh. Kjo është një rast tjetër që jemi në vazhdimin e sipër, dhe në thëmë në diskutimin e sipër të dhe njëse ide për hapsirën publikën që ndër shqipetë, të që njëtë. Bullimet financiarë për mjë dhe organizatë e në është jo fëndim druse, që në star. Dhe më thonë, arritja objektiva, dhe më thonë, kërësore është duke shkëtë entuziasme e antarët të organizatës, dhe që dhe antarët në përgjësi, firma vërkale, biznesë vërkale, së dhe me nësi është edhe aplikimi për përkraj financiare në për organizatë në dërshën që vërkale dhe jo që vërkale për zbatimin e projekte në dërshën. Rezise, kemi bisedur disa herë për në kërësorë. Rëziku kryesor është mungesë e bashkëpunimit me organet kompetente për mbrojtje. Ne në panim kemi bashkëpunim, po ky bashkëpunim është kur ne japim ide dhe ato nuk në mirën parasysh pak për parasyretimi dhe kjo mendojmë që mund tjetë rëzik sepse ne për të arritë qëllimet tona mund të mendojmë ose të planifikojmë edhe alternativa tjera pak në kundërshtuese që nuk ishmi pasë e shkëtë. Rëzik tjetër është përfizimi i aktivitetit tonë vetëm në punë mundetarë që mund na, në të vizan, na i rëllatë në punën të onë, se dhe në të është këndikon rëzikët të ndikojnë në vërështë në mësini e dhe gradinë të ndikë. Faleminderit. Milionit të të shkruaj me pat kjarë rukimi që nga të medimi e dhe më sot të shëqatës bëshkatarë të njiste Kaçaniku e këta të nëvebronë së sektori veçanë në kodrë të organizatës për mbrojtën e mjëdizi Gjejti. Shëqata jo në të mendoa me njësë në qëtarë për një grupë me entuziastës dhe azurëshqë të natyres, të cilës ishin për qëllim të rejtë sa më shumë Kaçanikas në një aktivitet kërit më ndryshe, shimë në bukurive ma gjithë të komunës, dhe bia përshëndetin nga e klingu, por dhe të shmangit nga ambjentit dhe mbjullora e plëtëm dhe të dëmshme përshëndetin. Si dhe ruar një ambjentit. Dhe me në të mbëdhjit të torë, dhemi për të mejt, u të mërrua kjo qëtrat. E këtë akona të mbjede, konstituive, dhe ndohë që të mbaj emrin qëtrat abjeshkatare dhe alpiniste Kaçaniku. Dorën e zemër, nuk përnëm që për një kohë ka që shkutër, pra në të pa bërë një vetë nga të medimi, të në bashkëmëndikin atë shumë njështashës, dashamirë të natyres. Në jetin e parë të rëtimi tonë, Kaçanik dhe Nush, Kërbliq, morë pjesët në 5 bishkatarë. Në rëtimin e dytë, Kaçanik, Topane, Përrujë Hokmës, Lanish, Kaçanik, ishin 7.
Ndërkaq, në rrëfime tjera, numri i pesmarësve asnjëherë nuk ka në 10-ish. Për të arritur rekordin e 75 pesmarës, me 10 korrik 2016. Madje, 65 dëshkatarë të njëjtën ditë kanë pushtuar malin e Bytenit, kur për tyre ishte 11 febra. Shoqata jonë dhe në tani ka zhvilluar 21 aktivitete të ndryshme. Jo vetëm kaq, gjatë këtyre aktiviteteve dëshkatare, jemi të pjekur bashkëveqë të bashkëpunojmë edhe me shoqata e Simokën dhe Kosova dhe rajonin. Letë të teksohet se qeve tona shpesherë janë bashkëngjitur edhe dëshkatarë nga komuna Fshin e Mbëlartë. Pak të kërtim nga Ani Lezit, Vitinja, Prishtina, Zenasri dhe Shkupin. Më 3 prejo 2016, në shtetimin tonë dhe imë rrëtë të Gjubetenit, pak më një mësafrin nga Britania Mode. Po ashtu e disa nga atarë, si, e kësa shoqate, si Kren Kyqiku, Renzi Reka dhe Dr. Gjërgut Qumi, ishin mësafrin të ftuar të shoqatës si motën nga Shkupin. Ndërsa Ministrë dhe Prejo 2016, me ditën e tokës, shëtëta jonë ishte pesmarësi në kvalitetet që shënuat të ditë. Me përqimin e kërësisë të shëtëtës, para një dy muaj, u vendohë që kjo shëtëtë të putët në nëmbrimën e organizatët për mbjotën e mjëzgjësit gjejtëni. Pasi që kjo organizatë të shmi kështë kërët të gjitha formalitetit dhe registrimit dhe nga e po, ta një vekurëm si një sektor i kësa organizatë. Do të teksuar këtu si dëshkatarëgia, përkaqësisht në vitën e martë në Betenit, është një tradit e këmbëtshme. Zë vit, në dy vusht, grupe ka që kasa një kasish, kanë pushtuar malin e Betenit. Betenit në fund, po shpallosim në dhjetë të trasha, programe një veqar të tundës të sektorit i dëshkatarisë dhe alpinizmit. Dy vushtit, dita diasporis, 7 statorit, dita shoqatës, me qarës planifikon një takim bakontar të dëshkatarve. Planifikon pushtim në majës e zekës në Shqipëri dhe shënimin e shqizive të dëshkatarve. Këto në këtimi shumëra kalendar nëjtjeve, dhe një javë ose dy javë, me që për të vendim në vetë përvësia këti sektori një javë para fillimit të hajkingut. Për sektori i dëshkatarve, dha u qeju u vëhegjës kurt me vëhegjës e këti sektori. Faleminderit shumë bardha të tane. Ta neftoj profesorin Renzi Çaka, i cili është antar i sektorit të edukatës qytetare në bimje vise, që ta dojsh palosin e vëpërtarisë të këti sektore. Dhe në pas, që ta i zënëm shën e Gjoma Tusha, i cili është antar i sektorit të ambientalis dhe tri, që ta shkoj dhe e ta dojsh palosin e vëpërtarisë të këti sektore. Gjithashtu ju informoj që pas prezantimet të këtyre dy sektorve, kemi ndo adhe një aftin kumë të bëni pykjo të shpallisë. Shpallosin e programit të shëqatës gjepi për të gjitha për të kurit në të rove e këshpërtarimet, menagjimet dhe si dhe zgjidhet për daljen e këture të këshpërtarimet nga kriza. Mendoj se në prezentimin e pjallës vërëndarit sektorit e dërkimit të qytetarë, të të me fesë të nëshanë në rritin e ambjendit, me qenë se shumë qka u sa ma farë për para të mërësve, të cilet në mënyrë shumë të thukët, sveguan të gjitha gjërë vjellën me ndotin e tokës, ambjendit, ljumelve, avarit e kështë në rrë, me dhe të bëjmë një ndërlidhe të shkur të edukimit shëndesor në veçanti në rritin e ambjendit e sot. Dhe në qenë se unë punoj në gjimnazën në Skënderbeu, në shkollën e mesme në Skënderbeu, si profesor fizikës, në këtë shkollë bëhet edhe organizimi i lëndëve shtesë, të thotë lëndëve për edukime shëndetësor, për edukatën qytetare dhe ambientin përgjithësi. Dhe në këtë shkollë është edhe grupi ambientalistëve të rinj, të cilët vazhdimisht marrin pjesë në trajnime të ndryshme brenda shkollës dhe jashtë, si dhe
bëjmë pjesë në aksione të ndryshme rreth pastrimit të qytetit dhe shkollës së brenda shkollës në lokalet të tjera. Në fillim kam përshkruar në agjend për organizatën Gjethi, që është një organizatë e regjistruar shumë shkurt kohë, për në 6 muajve, dhe ka një rezultat të jashtëzakonshëm lidhur me mjedisin mjedisur, ku jetojnë dhe punojnë. Organizata Gjethi ka strukturat të mençme, ka ekspert të lamive, të cilat i prezentuar dhe në matëherë, të fa strukturat të mençme dhe të jashme, të cilat në bashkëpunim mund të arrijë shumë shka në rezultatet më të jashme. Bashkëpunimi i organizatës Gjethi me organet komunale, veç mas me inspekcionet për zbulimin dhe parandalimin e duhurime negative dhe apsire për keqma menagjim, deponit e legare, vërthyuset, pyrët, prejre në pyrë dhe ndotja tërë. Edhe njerë që mos si marë ku sa shumë shka vjodhë me këte dhe sigurisht se ato ishin edhe ma kompetent vjodhë me interpretimin e tërë. Organizata që të ikat prioritet edhe trenimin e të rinjive dhe populatës në shkollat e mesme të ullëta dhe të ljarëta, lidhur me vendisimin për rrugtin e ambindit. Komisionet të cilat do t'i formohem, i t'i me formohem lidhur me trenimet, janë nga ekspertët, nga mjekët tanë të cilat kanë punojnë aktiv në Kuburën Kaçaniku dhe Jakshtaj në teritorë të Republikës Kosovës, si dhe do thot ekspertët për ligjërimin në lami e edukimi shëndetësor në mbrojtjen e mjedisit dhe ambientit, si dhe në parandalimin apo edukimin e duhurive negative në hapësirat publike, si shtam ma herët, ishte deponit, deponit e egra, vërthyësët, prejre e drurit, ndotja e lumejve, mërëdhinga dhe elektrinës e kshme rrallë. Gjithashtu, organizata për mes të këti sektori ka paraforë mëjtën e gjiratëve në përshkolla, të kam më herët, të mesme, të ullëta, të jarta dhe në shtëpinë e kulturës për qytetarët të së të interesuar një dhe më këte. Tema të cilët janë caktuar në këtë rrasë, janë tema ekskluziv të cilat njërë në lëndën e vrojtës ambjetit në gjinozës Skënderbeu dhe edukimet shëndesor të cilën e kemi, po janë të natyres objektive, natyres përdeshme, që ta bëjnë lidhur me rrujtë për të në pasën. Sektori ambientalist dhe të rinj nëmron në afro 100 e të vjetizans të shkollave të mresme, të cilë në nëmërën në tare morin pjesë në aktivitetet për luajtjen dhe pastrimin e ambientit brenda shkollave të mresme, fillore dhe jashtere. Gjeri më tani, brenda 4 muaj të regjistrimit e cara kamizate, janë zhvilluar 2 aksione punëmese punëtore për shënimin e 22 prillit, e cila është në ditën e tokës dhe 25 muaj që është aksioni të pastrojnë Kosovën. Gjithashtu, vullnetarët morën pjesë edhe në sektorin e veshkatarisë në disa ecje të gjata, si në Rybetan, të Kryqeni, Gjonit e Kryvara e Sërqenit e ecjet të tjera. Ambientalistët e ri në kuadrë të organizatës Gjethi, në agendën e tëre, kanë shënimin e shumë datave të rëndësishme, të cilat do të përgjigje në aksione punëse për pastrimin e tokës, dhumenjë dhe aje. 21 marsi, e cila shënon ditën e kryeve, 22 marsit e cila shënon ditën e ullit, ku do të ketë aktivitete rekreative dhe vizit kryeve dhe lëmbenve, 22 prillit e cila shënon ditën e tokës, që do të ketë mbjelljen e drimve dekorativ dhe lulleve, dhe 30 korike e cila shënon ditën e diasporës, që do të ketë eventet të ndryshme, dhe 18 shtatore e cila shënon ditën e kontrolimit të ullit, që do të bëhet analizem dhe publikimit të dhënave të ndrojtjes e ullit. Pas të aksore punuës, të në mëmbajtë në ambjetit, ambjetalistët ka një mblëmje me karakter të nërë, ku do të bisedohet lidhë me tema për shënimin e datave ndërkomtare. Qëllimi angazhimeve të ambjetalistëve është sensibilizimit dhe ngritja e vezdjes e qytetarve për pjesmonje në aksionet kënuse dhe që të jenë një shumë dhëmimik për të gjithë populatën.
Ne, si ambientalist të rinj, apelojmë të këtë gjithë qytetarët të komunës, por edhe më gjithë që të janë të shembull i mirë në rregullimin e ambientit tonë dhe gjeneratave të ardhshme. Faleminderit. Faleminderit shumë, nëse ka dikush ndonjë pyetje ose diçka më shtu. Добре це регіон. Unë kam si jo të gjitha që kanë të bëjë me medisin, një që vëtë shkenca e medisin, koncept e bazës të shëndosha, që vlejë që nga mosha e nëzënë së shkollës në ndjeqare, shkollës mesme, edhe bilet në shkollë lartë, bilet në kërgjë qytetarë. Në sërti të jeshë gërë dhe banë. Ndushimit klimatike, gërë dhe banë, dhe kjo që dhe banë, po edhe ndushimit klimatike dhe gërëja rajonat, në në qalë i dhe ne, që e ngrojnë në tebra, apo eftojnë në tebra në disi. Tëtë në gjithë, dëdoja e kësa radhe, tja falja e përndohë e zotit e kërëtarë, e zotit e lorë, por që e kësa kam përjetë. Ndërko, unë mora fjallë të thëj që në i takim tjetër, ose me antë kolegëve të tamë, unë dëdoja të sila gjithë kolana e 25 votimeve që në kam, dëdoja të falja bibliotekës të lorë. Dhe se si që të da, Dora Turizm, janë 25 libra të ndryshme që studio unë me forcën e Zotit kemi mundur t'i krijojmë dhe pasaj t'i votojmë dhe se cilë janë tërë i kodë të djerë bibliotekën të tuaj. Ja fjallë dhe da bëjmë me anë Zotit ashtë në rejtë. Njëherë, pandjerë, Zotit Sazanguri, i cili vërtet e ka të rëgu, ka të rëgu si me të takimi parë në Tiran dhe dhe shmërim për një bashkëpunim në ngusht edhe shpresoj se kjo bashkëpunim do t'jetë një bashkëpunim e shmërshme të arëmë të tonë. Falem dhe njerë.